Agjencia Kombëtare e Barnave dhe Pajisjeve Mjekësore tashmë është parafruar me standardet e Bashkimit Evropian. Gjatë inaugurimit të godinës së re, Kryeministri Edi Rama tha se që nga viti 2014 është punuar për rritjen e cilësisë së medikamenteve dhe uljen e çmimit të tyre. Ne kemi vendosur disa piketa duke e ngjashmëruar atë me Agjencinë Evropiane të Medikamenteve. Kemi ulur 30% çmimin e barna, sepse deri dje pa kontrol, në një rrumpall të vërtet që smeri vesh çfarë pije, çfarë çironte, në total janë mbi 8 milion euro të kursyera. Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ndër të tjera sqaroi se shërbimi farmaceutik është reformuar, sipas saj 30 milion dollar në vit është vlera për barnat e rimbursueshme. Ky investim vendos një standard të munguar. Sot barnat që qarkullojnë në Republikën e Shqipërisë kushtojnë aq sa kushtojnë në vendin e origjinës. Duke rritur buxhetin për shëndetësinë, duke ulur çmimet e barnave pa prekur cilësinë e tyre, ne siguruam mbulim me barnat esenciale për të gjithë shërbimin spitalor në vend dhe rritëm me 30 milion dollar financimin për rimbursimin e barnave për të smurët kronik. Autoritetet premtuan se po punohet edhe për regjistrimin online të dosjes së barnave.